Fluksi i lartë i vizitorëve në këto ditë korriku ka bërë që policia rrugore e Gjirokastrës të rrit prezencën e saj jo vetëm në zonën muzeale, por edhe në akset nacionale. 5 patrulla janë përqendruar në akset që cilësohen me fluks të lartë, siç është Tepelen Kakavie, Urelekli Çarçov dhe Kardiq Sarand. Policia rrugore gjatë sezonit turistik ka arritur masat për përballimin e fluksit, ka arritur gatishmërinë në teren. Më të shumti jemi të dislokuar në zonat me risk të lartë, siç janë pikat e Zeza. Në qarkun Gjirokastër janë 5 patrulla, të cilat janë mbulojnë të gjithë qarkun. Vetëm në 21 ditën e parë të korrikut, blutë rrugore kanë dëshkuar me masa administrative 1570 drejtues dhe kanë pezulluar 10 leje drejtimi, ndërkohë që efektivi i rrugore Olimpi Pripti ripërsëri apelin ndaj drejtuesve të mjeteve për zbatim të kodit rrugor, por edhe për drejtuesit e kamioneve që të zbatojnë me rigorozitet kufizimet e lëvizjes gjatë fundjavës dhe festave zyrtare. Më së shumti masa ka për parakalimet e gabuara dhe për shpejtësin, për te kalimin e shpejtësis. Kemi disa akse në të cilat është ndaluar, qarkullimi i mjeteve me tonazh të rëndë dhe nuk kemi pasur probleme. Nga ana jonë janë marrë të gjitha masat e nevojshme. Apeli është që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, mos bëhen parakalime të gabuara, të rrezikshme, të vendoset ripi sigurimit, pasi ripi shpëton jetë, të mos komunikohet me aparat celular gjatë drejtimit të mjetit, pasi është një burim aksidenti dhe ul vigjilencën gjatë drejtimit të mjetit. Menaxhimi i fluksit të lëvizjeve do të vijojë edhe në ditët në vijim me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, ndërkohë që policia e shtetit fton qytetarët që të denoncojnë në numrin papagesë 112 çdo rast të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor.